Vargje dedikuar vëllait të ndjerë e rima unike të reperit Viktor Paloka, i njohur me nofkën Unikatel. Këto ishin dy elementet kryesore të këngës së re të themeluesit të labelit TBA, të titulluar Copa Copa. Projekti i fundit nga themeluesi TBA rikthen në skenë një ngjyrim muzikor që mban vulën e periudhës së tij më të fuqishme artistike, duke ringjallur një ndjesi të fortë nostalgjie te publiku. Edhe pse i distancuar për një kohë të gjatë nga skena muzikore, rikthimi i tij rezultoi i menjëhershëm në impakt, me rreth 800.000 klikime të grumbulluara brenda 2 ditësh. Në sfondin e këtij projekti qëndron një plagë personale ende e freskët. Më shumë se një vit më parë, Paloka përjetoi humbjen e vëllait të tij, Mentorit, një ngjarje që ka lënë gjurmë të thella në jetën e tij dhe që reflektohet drejt për drejt në narrativën e këngës. Një segment i veçantë i Copa Copa shndërrohet në një dedikim intim, ku dhimbja për humbjen dhe mallëngjimi për të kaluarën ndërthuren në mënyrë të pandashme. Ky publikim, megjithatë, nuk pritet të jetë i fundit për këtë vit. Unikatel ka sinjalizuar një rikthim më të gjerë gjatë këtij viti, duke paralajmëruar projekte të reja që mund të konsolidojnë edhe një herë prezencën e tij në skenën muzikore.